Nga ana tjetër unë dua të shpreh keqardhjen që presidenti ende nuk e ka kuptuar se cili është roli i tij kushtetues në kthimin për rishqyrtim të një ligji. Presidenti nuk e rifen ligjin për rishqyrtim në kuvendin e Shqipërisë vetëm kur konstaton problematika me zbatimin e kushtetutës. Presidenti mund të një ligj edhe ku përmbajtja ti është e pa plot, ku përmbajtja ligjit është e pa qartë, dhe vetë presidenti konstaton që po, deputetët e opozitës kanë të drejtë kur thonë se në ligj mungon një dispozitë se si ngrihet në mënyrë automatike komisioni hetimor, kur të kërkon 1/4 e deputetëve të kuvendit të Shqipërisë. Mirë po, thot presidenti, nuk ka një dispozit që e ndalon ngritjen e komisioneve. U fakti është që në liq është vënë një dispozit që i jep të drejtë mazhorancës të kontrolloj kërkesën e depozituar nga 1/4 e deputetëve në kundërshtim flagrant me jurisprudencën e gjykatës kushtetuese që shprehet qartë. Miratimi nga mazhoranca në seancë plenare është një akt me karakter formal dhe mazhoranca nuk mund të refuzojë ngritjen e një komisioni hetimor ku këtë e kërkon 1/4 e deputetëve. Unë nuk dua sot të mbaj një tjetër qëndrim për aktin e turpshëm të presidentit të Republikës, që jo vetëm vendosit miratoi apo të shpall një ligj tërsisht antikushtetues dhe që e thellon krizën e funksionimit demokratik të kuvendit të Shqipërisë, mirë po i bëj thirrje presidentit të ngrihet në lartësinë e detyrës. Unë e kuptoj që zoti president është zgjedhur vetëm me votat e mazhorancës, mirë po ky është një aspekt që ka kaluar. Në momentin që presidenti është betuar mbi kushtetutë, do duhet sillet si institucion mbi palët dhe përfaqësues i unitetit të popullit dhe jo si vartës i kryeministrit të Shqipërisë, sepse nuk është ministër, nuk është as drejtor, është numri 1 i shtetit shqiptar, është garanti i të drejtave të qytetarëve dhe është garanti i funksionimit demokratik edhe të institucioneve tjera, duke nxitur gjithmonë dialog politik dhe jo duke i fryrë përçarjes dhe akteve që e vendosin institucionin e presidentit përballë deputetëve të opozitës. Presidenti i Republikës nuk duhet jetë përballë popullit opozitar, por do duhet ta përfaqësojë popullin opozitar. Akti i sotëm i dha fund shansit që ne i kishim dhënë gjatë gjithë kësaj kohe presidentit që ta luante dhe ta përmbushte të mision.